Në 14 vjetorin e vdekjes e ish presidentit historik Ibrahim Rugova, kanë bërë homazhe bashkëpartiakët e bashkëpunëtorët e ti, të cilët e vlerësuan lartë veprën, punën dhe angazhimin e presidentit Rugova. E kështu e vlerëson edhe kryeministri në detyr Ramush Haradinaj. Ai ka thënë se ish presidenti Rugova do të përkujtohet gjithmonë për veprat e ti. E kuptohet Kosovën e preshin sfida, po puna dhe angazhimi presidenti Rugova jeton gjithnjë. Lavdi. Kurse ambasadori i Shqipërisë, Qemal Mingjozi, tha se Rugova kontriboi shumë për një Kosovë që synon bashkimin evropian. Është një ditë që sjell në mendje gjithë kontributin e tij të vyer për një Kosovë të lirë, një Kosovë demokratike, një Kosovë që prosperon drejt bashkimit evropian me gjitha vlerat e saj. E përveç homazheve, liderët kishin kujtuar figurën e Rugovës edhe përmes shkrimit në Facebook. Presidenti Hashim Thaçi përmes një postimi në Facebook ka thonë se politika paqësore dhe miqësia me SBA-n janë ndër vlerat që i ka lënë Rugova pas. Në 14 vjetorin e vdekjes së presidentit Rugova nderojmë kontributin e madh të tij në rrugtimin e gjatë dhe të mundimshëm të popullit ton drejt lirisë dhe pavarësisë. Politika paqësore dhe miqësia me SBA në perëndimin janë vlerat e përhershme të trashëgimisë presidentit Rugova. Kadri Veseli, kreu i PDK-s, në profilin e tij në Facebook ka shkruar se Rugova ishte protagonist në bërjen e shtetit të Kosovës. Emri Ibrahim Rugovës lidhet me pluralizmin politik, pro-amerikanizmin dhe përpjekjen sublime për liri dhe pavarësi të Kosovës. Vlera këto që na duan edhe sot. Presidenti Rugova ishte bashkudhëtar, protagonist në bërjen e shtetit të Kosovës. Edhe nën kryetarja e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Vjosa Osmani, tha se vlerat e veprimtarisë së presidentit historik janë të domosdoshme, sidomos në këto ditë të vështira, kur vendi është para vendimeve të rëndësishme politike.